Net tropikale dhe temperatura përvoluese sa do të shënoj termometri në fundjavë dhe javën që vjen. Vala e të nxehtit vijon të mbaj në ndikimin e saj vendin ton me temperatura që pritet të mbeten të larta edhe gjatë ditëve në vijim. Sinoptikanët parashikojnë mot kryesisht të kthjellët, ndërsa në zonat e ulta dhe Bregdet temperaturat mund të arrijnë 39-40 gradë Celsius, duke përjetuar edhe ato që quhen net tropikale. Masat ajrore të nxehta që prej ditësh kanë përfshirë vendin ton do të na shoqërojnë jo vetëm për fundjavën, por edhe javën që kemi përpara. Moti parashikohet kryesisht i kthjellët në pjesën më të madhe të territorit dhe vranësira të pakta në relievet malore të vendit. Era do të jetë kryesisht nga kuadrati i veriut 5 deri 6 metra në sekond dhe her pas here përgjatë vijës bregdetare pritet të shkojë në 10 metra për sekond. Temperaturat pritet jenë të larta në këto momente në Kuçov. Termometri ka shënuar 38 gradë, ndërsa në Tiranë 37 gradë. Temperaturat pritet që në zonat e ulta dhe Bregdet të shkojnë në 39 gradë deri në 40 gradë. Jashtë në ambientet të hapura, temperaturat do të ndihen edhe më të larta për shkak edhe të prezencës së lagështirës në ajër. Do të përjetojmë edhe ato që quhen net tropikale, ku termometri edhe në orët e natës nuk do të zbresë poshtë 25 apo 26 gradë, shprehen sinoptikanët.